Koleksionimi automjeteve të vjetra është një trend që vazhdon prej vitesh në Shqipëri. Ndërkohë, shumë koleksionist me pasionin e tyre kanë arritur që të ruajnë dhe koleksionojnë makina me vlera të ralla historike. Automjetet në fjalë që sot identifikohen zyrtarisht në logon retro, posedohen nga koleksionist të ndryshëm të cilët me pasionin e tyre kanë arritur të ruajnë ndër vite, por edhe dekada, makina të tilla unike në llojin e tyre. Në mesin e koleksionistëve të automjeteve të vjetra dhe me vlera historike, është edhe Piro Rafti, i cili aktualisht zotëron disa mjete të tilla që pasurojnë koleksionin retro në Shqipëri. Zoti Rafti tregon për televizionin Skampa dëshirën e tij për të koleksionuar sa më tepër mjete të tilla, ndërsa thekson se këtë dashuri e ka trashëguar nga babai. Është hera dy që vini në Elbasan me makinat retro. Sa rëndësi ka kjo makinë për ty? Kjo ka shumë rëndësi sepse është ka lidhje me pasionin, me hobin ton, i cili lidhet me automobilizmin dhe me gjërat klasike. Kjo është e 67-s, është sa vite. A është e vështirë ta ruash si një gjë të fyer ndër vite? Po patjetër, do përkujdesjen e saj, do ruajtur, do mirëmbajtje, shërbimet. Edhe mbi të gjitha do dëshirë që ti të merresh edhe të përkujdesesh pothuajse për ditë. Është e jotja apo e ke trashëguar nga dikush apo e ke bler? Nga të lindi ideja ose pasioni për të kujdesur për makina të tilla? Faktikisht kam dhe baban që është i apasionuar edhe le të themi është një hobi familjar. Kjo nuk është makina e vetme retro që kemi. Kemi dhe disa makina tjera të koleksionit edhe jemi të apasionuar le të themi si familje. Së fundmi është dhënë një rëndësi e veçantë ruajtjes dhe vlerës që kanë këto makina. Ju bën kjo të ndiheni më mirë? Po patjetër, interesi është në rritje. Le të themi po zhvillohet tek ne një kulturë në lidhje me makinat retro klasike, gjë që na bën të ndihemi mirë. Rafti shprehet se për automjetet e tij, njerëzit apo institucionet shfaqin interes, si për t'i parë nga afër, ashtu edhe për t'i përdorur për evente apo ceremoni të ndryshme. Që një automjet të fitojë statusin retro, duhet të jetë i prodhuar të paktën përpara 30 vitesh, të jetë i përfshirë në listën e miratuar të institucioneve të mjeteve historike, të jetë i ruajtur apo i restauruar në formën e tij origjinale, të mos përdoret për qarkullim të përditshëm, të mos jetë më në prodhim, si edhe kritere të tjera.